Negociatat mes majorancës dhe rithemelimit duket se nuk janë pritur as pak mirë nga Partia Demokratike drejtuar nga Luizin Basha, që ka hedhur akuza për pazare në kurriz të qytetarëve. Ne do të lidhemi tani me antarin e kryesisë së PD-s, Edvin Kulluri. Zoti Kulluri, përshëndetje. Përshëndetje. Si shikoni negociatat e rithemelimit me majorancën? E vetëm një gjë besoj që do kishte kuptim në këto takim të supozuar, por që me sa duhet është i vërtetë, siç raportojnë media dhe është pranuar në një eksponent të rithemelimit, do ishte ngritja atyre komisioneve timore që i përmbushin kërkesat e partijës parlamentare dhe vendimeve gjykatës kushtetuese. Pra, ato komisione timore që kanë një objekt të qartë hetimi. Dhe për këtë nuk ka nevojë të bëhen takime të fsheta as negociata, sepse kjo është një drejtë kushtetuese që majoranca duhet ta kishte pranuar si të tillë që në kryet herës dhe nuk kishim se shkon. Dhe ne ndaj kemi thënë që ky është një konflikt artificial sepse nuk ka bazë kushtetuese dhe ligjore dhe të traditës politike. Thelbi i problemit tu është reforma zgjedhore. Është e qartë që me sa duket ky takim i para ca ditësh po të ristabilizoj atë marrëveshje të vitit 2008 Berisha Rama që në fakt i mori frymën institucione demokratike, i mori frymën parlamentarizmit, kontrollit parlamentar mbi qeverinë dhe balancës pushteteve, duke bërë kryeministin pothuajse president, kryeminist, kryetar parlamentit bashkë. Pra, jemi në trajta pothuajshëm autokratike sot qeverisë, për shkak të atyre ndryshimeve dhe mbi të gjitha e kombinuar kjo me marrëveshje për sistem proporcional me listat mbyllura, besojmë që opinioni publik, interesi publik ka dëmtuar shumë keq ky sistem elektoral për cilin ne jemi qenë dhe do jemi vendosur për të shkuar te listat e hapura, numrimi elektronik dhe barazia votës, aq më tepër vota e diasporës, që janë të vetmet kushte që ne kemi vënë të panegocueshme për reformën zgjedhore. Zoti Berisha dhe të tjerë nuk e duan listat e hapura. Nuk janë shpër asnjë ditë, i gjithë problemi që kanë ata është të ulen tryez me Ramën për të faktorizuar zotin Berisha pas fazës në grata. Dhe këtu qëndron dhe thelbi asaj që ne themi pazar politik. Nëse ata mendojnë se reformë zgjedhore është të zëvendësojë Bylyk Bashi, Ali Bek, kjo s'ka të bëjë fare reformë zgjedhore, ndryshimin dhe përmirësimin e sistemit zgjedhor shqiptar. Mirë, zoti Kulluri, ju personalisht në fillim keni qenë kundër aksionit të bllokimit të seancave. Pse tani jeni kritik kur ka negociata për t'i dhënë fund këtij kaosi në parlament? Nuk e di, besoj isha shumë i qartë. Por tash që seancat e bën oficiale dhe ka qenë Edi Rama që e ka nxitur këtë lloj konflikti artificial sepse çështja e komisionit morë është çështje e të drejtës të panegocueshme të opozitës. Prandaj them që është artificiale. Në Shqipëri janë ngritur gjithmonë komisionet hetimore, vetëm këtë herë nuk janë ngritur komisionet hetimore dhe çuditërisht krijohet gjithë ky kaos jashtë muaj, 5 muaj, kalohen pa fund ligjet majorancës, si nga i buxhetit shtetit të 2024, pas i debat, ja mundësuan dhe këto foltore dhe deputetët që mbështesin nga zbarë, dhe ashtu ulen tavolinë për një gjë që u ka takuar prekosh, por thelbi nuk është ky, sepse komisionet i marë, të kefutit kanë prodhuar hetime penale në njërë sukseshme. Sot që flasë, ngritjen e spakut dhe gjykatës dhe gjykatës, hetime po vazhdojnë për shkak prokurorisë posaçme, speciale, dhe gjykatës për krimet kundër korrupsion dhe krimet organizuar. Zoti Kulluri, sekretari i grupit Arbi Agalliu deklaroi sot se Partia Demokratike është gati të votojë në çdo kohë variantin e parë të amnistisë penale. A mos është kjo një lloj gatishmërie edhe një kundërpërgjigje për negociatat mes rithemelimit dhe socialistëve? Ne kemi mbajtur një qendrim të qartë për çështjen e amnistisë penale, ku kemi thënë që nëse do të po themi protestuesit të opozitës në gjithë vitet e fundit, ne do ta votonim amnistin vetëm edhe me një kusht tjetër, që të përjashtoheshin të gjitha krimet që sot janë në hetim apo kanë marrë vendime në SPAK dhe Shikoja. Kjo ka qenë shumë e thjeshtë. Socialistët ditën e fundit e ndruan draftin, hoqën një draft në fundit drafti për të amnistuar shokët e tyre që sot po paraqiten SPAK që pas vetëm mjesit deri në 12 natës. Dhe kjo ka qenë arsye pse ne u tërhoqëm nga vota në parlament për amnistisë. Ne kemi qenë qartë, kemi qenë transparent, nuk kemi bërë gjëra të peta apo okulte apo që opinioni publik nuk i di. Edhe që ndihmë për reformën zgjedhore është i qartë, është publik, është i vendosur, është i artikuluar, e kemi konsultuar me grupin interesi edhe në tryezat e PD-s, edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Çështja është, nëse Edi Rama
mendon që duke rehabilituar Berishën do t'i japi vetes një avantazh për vitin 2025-s, unë besoj e ka gabim. Së pari, nuk tregohet serioz në raport me partnerin ndërkombëtar, sepse deri dje thoshte çdo ditë në çdo seancë, unë nuk bashkunoj me personat, ndërsa çuhet i sot ulet si pat keq. Dhe së dyti, mendoj që nëse do gjetë një formulë bashkimi, e cila do të funksionojë vetëm me tërheqjen e Zotit Berisha për opozitën, besoj që Rama do ketë pak shkatërrizje deri tash. Mbase kjo është një për të mbajtur konfliktin gjallë brenda opozitës, dhe ai të vazhdoj me 100 një antarësimet me Shqipërinë e përdejet. Po besoj që dhejet shumë e vështirë nëse opozita bashkohet. Po i vetë kusht që opozita bashkohet është të reqa e Zotë Berisha nga kërësimi i rithemelimit au pretendimit ti për qënë lider opozitës, që pak nuk është një lider opozitës, është lider i një grupi dhe pak aleatve që i kanë betur me cilët me e dvesh për disa qështje. Mirë, Zoti i Kulluri, unë të falenderoj për opinionin dhe për këtë lidhje me Skype, ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera informacione.